Tashmë vera dhe sezoni plazhet kanë përfunduar. Ajo që ne marrim me vete nga pushimet tona janë kujtimet. E në fakt pjesë e kujtimeve janë edhe shenjat që neve na mbeten në lëkurë. Por si mund t'i modifikojmë, t'i mbulojmë apo t'i korrigjojmë këto imperfeksione që ne marrim me vete nga pushimet apo nga pakujdesit tona gjatë kësaj stine. Sot kemi vizituar Valbona Saliun, e cila do na tregoj disa teknika dhe truke, le të themi, se si të kemi një look sa më të bukur dhe të freskët tashmë që jemi kthyer nga plazhi. Përshëndetje Valbona. Përshëndetje dashur. Atëherë, të nisim me një herë. Duke qenë se një ndër, po themi, problemet që ne hasim gjatë, le të themi, kur kthehemi nga plazhi janë për shembull njollat e errta si pasojë e ekspozimit në diell. Si mund t'i kamuflojmë këto? Atëherë, ka dy mënyra. Mënyra e parë është gjetja e fondatinës, e përshtatjes të ngjyrës të lëkurës që kemi fituar nga sezoni verës, me ngjyrën e fondatinës të cilës ndër vendosim në lëkurë. Kjo është hapi i parë. Në momentin që ne mos krijojmë njolla të tjera, duke qenë se jemi duke mbuluar njollat. Dhe i dyta, produkti i dytë që ne duhet të përdorim dhe duhet të kemi parasysh, është korrektori, ndryshe concealer, i cili duhet të jetë në tonalitet më të hapur se sa ngjyra e fondatinës dhe ngjyra e lëkurës ose e njollave, i cili vendoset përpara fondatinës. Shumë mirë. Ne në fakt kemi edhe një model, Gjesi, e cila me gjithë mirësinë e saj u ofrua vullnetare për të treguar se si mund t'i realizojmë, le të themi, këtë make-up në mënyrë sa më profesionale ose më mirë natyrale, që secili nga ne mund të aplikoj edhe në shtëpi, apo jo? Po, shumë e drejtë. Atëherë, fytyra e Gjesit ka fituar vetëm pigmentin e ngjyrës më të errët gjatë sezonit të plazhit. Në këtë moment nuk kemi njolla të dukshme të errta, gjë që mund të na ndodhi, por që është e njëjta gjë në si që kemi dhe fytyrën me pigment më të errët, janë dhe njollat. Domethënë është pothuajse e njëjta gjë. Atëherë, hapi i parë që ne do bëjmë është hidratimi i lëkurës, që është gjëja kryesore dhe para se të nisim të bëjmë make-up. Dhe këtë gjë duhet ta kemi parasysh të gjithë, sepse është hapi kryesor. Dhe unë po nis për procedurë. Atëherë, ky është një hidratues që përshtatet në çfarëdo lloj lëkure. Dhe ju siguroj që në aplikimin e hidratuesit të mos tregojeni të kursyer, pasi është një hap shumë i rëndësishëm dhe bën lidhjen sa më natyrale dhe sa më rezistente me fondatinën që do vendosim, cila do qoftë kjo. Unë sugjeroj për gjitha vajzat, edhe nënat tona, një fondatin sa më likuide, sa më të hollë. Duhet të sigurohemi që hidratuesi duhet të vendoset në një sasi jo të limituar, në mënyrë që fytyra ta përthithë dhe të ngelet mbi lëkurë. Shumë mirë. Pra ky është hapi i parë që ne kemi realizuar. Po. Kush është hapi i dytë? Hapi i dytë është tonaliteti i fondatinës që ne do vendosim, duke qenë se në lëkurën tonë natyrale ne kemi gjatë gjithë sezonit, po themi dimër edhe pranverë, ne përdorim një tonalitet që është i lëkurës tonë origjinale. Gjatë sezonit të verës ne bëjmë një blerje të një tonaliteti më të errët që këtë e konsumojnë gjatë sezonit të verës. Në stilin e vjeshtës që ne jemi tani, tonaliteti i lëkurës fillon edhe zbehet. Gjë që do të thotë, ne duhet të kemi për çdo tonalitet një fondatin të re, gjë që nuk mund të ndodhi. Po mirë, mund të bëjmë për shembull bashkimin e tonalitetit të verës që ne përdorim me atë të dimrit në mënyrë që të kemi një nuancë tjetër, le të themi? Patjetër, për jo më kote nisa këtë. Duke qenë se gjatë vjeshtës ne fillojmë edhe zbehet tonaliteti nga java në javë, për këtë arsye ne mund të ripërdorim tonalitetin e lëkurës tonë të origjinales, që është më shumë në hapësirë kohore gjatë gjithë vitit, dhe me pak fare pigmente tonalitetit të fondatinës që përdorim gjatë sezonit të verës, dhe kjo realizohet në mënyrë perfekte dhe nuk kemi nevojë që të blejmë apo të riblejmë fondatin sa herë që ndryshon lëkura edhe ngjyra e lëkurës tonë. Okej, shumë mirë. Në rastin konkret, çfarë tonaliteti, çfarë fondatinte do të përdorim? Atëherë, siç e tham që vajza vjen nga një sezon vere, tonaliteti errësohet, është një tonaliteti errët. Me fondatinat që unë përdor është një numër
0,5, gjë që nuk do të thotë që të gjithë bazohemi sepse kjo është në varësi të markave dhe të produkteve dhe numrat. Kështu që vajza e ka 0,5 me materialet dhe produktet që unë përdor, por hapi i parë i vendosjes së fondatinës, ne do bëjmë një mbulim me concealerin, i cili vendoset poshtë fondatinës. Do bëjmë pjesën e zbardhjes me concealer, me korrektor të zonave ku ka nevojë për të ndërhyrë, le të themi. Okej. Concealeri që unë do përdor nuk është shumë likuid, gjë që do të thotë na duhet pak i trash edhe pak mat, duke qenë se mbulimi bëhet më rezistent edhe më i pastër, fytyra na del shumë e pastër nga ky produkt, ndërkohë që concealerin e kemi dhe në formë likuidi, por ajo sugjerohet më shumë tek pjesa e syve, duke qenë se ne kemi më shumë delikate, por duke qenë se edhe mika e të qeshurës krijon pak rrudha tek pjesa e syve. Po, dhe në mënyrë që mos grumbullohet edhe të lërshenj, po. Shumë e qartë. Kjo ishte. Ajo që unë vëre në rastin konkret është që ti përdor një furçë. Shpesh herë kam vëre, domethënë që femrat përdorin për shembull sfungjerët për hapjen edhe të concealerit, të korrektorit. Domethënë kush është mënyra më e përshtatshme? Atëherë përdorimi i furçës bën vendosjen e fondatinës apo të concealerave në lëkurë. Kjo është korrekte. Por pjesa që nuk është korrekte është kjo, që furça bën vizime në lëkurë, gjë që nuk është estetikisht fare korrekte. Për këtë arsye ne na hyn në përdorim sfungjerin. Në këtë mënyrë ne përdorim sfungjerin dhe është mënyra korrekte për të aplikuar. Pra në rastin konkret ne kemi përdorur furçën për hapjen fillestare dhe më pas do përdoret edhe sfungjeri, pikërisht në këtë hap. Kjo për të le të themi për të qartësuar pak mënyrat e aplikimit, edhe sepse shpesh edhe gabojmë në mënyrën se si përhapim. Një gabim tjetër që bëjnë rëndom vajzat, dhe këtë e kam parë dhe riparë shumë herë, është një mënyrë shumë praktike, por që është shumë e gabuar, që do të thotë hapja e fondatinës, qoftë ke likuide apo mat, me sfungjer. Sfungjeri, në momentin që ti do ta marrësh dhe do ta aplikosh direkt në fytyrë, edhe me fondatinë sipër, apo e ke fondatinën të vendosur në fytyrë dhe e sfumon me sfungjer, sfungjeri Sfungjeri përveç se e thith, pothuajse treqerekun e fondatinës dhe ty të duhet gjatë gjithë kohës të rimarrësh fondatinë, sepse nuk të mbulohet fytyra. Përveç kësaj, sfungjeri e merr dhe sposton fondatinën, që do të thotë, në momentin kur ti e vendos diku në një zonë të caktuar, gjatë fshirjes, me sfungjer ti e merr dhe çon në krahun tjetër, nuk bën mbulim. E kuptoj. Vazhdojmë me hapin tjetër. Pasi kemi vendosur concealerin, ne do bëjmë sfumimin me sfungjer, pasi aplikuam me furçë dhe furça na ka lënë, nuk e dia do të dallojmë dot që vizime të ndryshme i ka lënë pikërisht furça, gjë që është korrekte. Dhe marr sfungjerin. Ky është një sfungjer me po themi pore shumë të vogla, shumë të njëjta, sepse dhe cilësia edhe e sfungjerit duhet të jetë e duhura. Kemi përfunduar edhe me aplikimin e concealerit dhe me tamponimin e tij. Rezultati është ky. Siç e sheh. E në fakt duket që sfungjeri nuk ka marrë pothuajse. Ti mund ta provosh në dorë dhe nuk ka më fondatim për ty. Nëse praktikisht është diçka, ajo është shumë e bardhë dhe në lëkurën tënde praktikisht do dukej. Ajo nuk ka asgjë. Shumë mirë. Kjo është shumë e rëndësishme në fakt edhe për të mos shpërdoruar fondotintën apo concealerin. Po, edhe kushtojnë. Atëherë, ne do vazhdojmë me hapin tjetër, i ka ardhur radha, fondatinën. Fondatinën do ta theksoj, do ta aplikoj me furçë, gjë që të njëjtën gjë do bëj dhe furça, do krijoj vizim, por që do ta ritamponohet. Pas do ritamponohet me sfungjer. Shumë mirë.
Po nisim me aplikimin e fondatinës. Si që shikoni, ka marrë mjaftueshëm. Pasi në qoftë se është vënë më shumë se ç'duhet, sfingjeri do thisi te pricën, dhe do na lë sasin e dëshiruar në lëkurë. Siç po shikoni, nuk u prek zonën e syve. Nëse ne nuk kemi imperfeksione, po themi, ose njolla në zonën e ballit, nuk është nevojshme të vendosim concealerin paraprakisht. Në qoftë se nuk kemi, jo. Concealeri mund të vendoset në pjesën që ne duam të bëjmë rikonturim të tipareve tona, dhe zakonisht ajo bëhet me 2 nuanca, me 2 tonalitete, të bardhë, shumë të bardhë, po themi goxha mjaftueshëm të bardhë dhe nga fondatina që ne përdorim, dhe dhe në nuanca tjetër është më shumë e errët. Po themi arrim drejt kafës. Por normalisht të vendosen në sasi shumë të vogla dhe bëhet një sfumim shumë i mirë. Po vazhdoj tek pjesa e qafës pak, duke qenë se vajza i ka disa akne aty. Edhe për të treguar një trajtshmërie. Absolutisht, po kjo nuk është, nëse ne gjejmë tonalitetin e duhur të fondatinës, nuk është e nevojshme që ne ta vazhdojmë nga qafa. Në momentin që ne gabojmë apo duam të bëjmë një ndryshim mbase një dark që ne duam të vendosim një tonalitet më të errët, kjo është preferencat ose për të treguar që kemi pak ngjyrë, por që nuk e kemi tek qafa, ne mund ta zgjasim edhe tek pjesa e qafës. Siç mund ta shikojmë, kemi bërë një supervizim me furç. E shikoj. Erin të dalluesh besoj. Po, shumë e dallueshme. Mbarova me përdorimin e furçës dhe po rimarr sfingjerin për të bërë tamponimin, po. Atëherë, vazhdojmë të njëjtin sfingjer për të bërë dhe pak a shumë të njëjtin eksperiment me të parin. Fillojmë tek pjesa e syve, por që kjo nuk është... Me shumë delikatesë. Duhet ta theksojmë. Atëherë, ky është rezultati pas fondatinës. Po, e shikojmë përsëri sfingjerin. Sasia ishte e mjaftueshme për të vendosur në fondatinë, ne kemi lënë në lëkurë dhe sfingjeri ka rimarr pjesën tjetër. Shikojmë edhe në skajt këtej për të kuptuar se sa ka përfitur. Gjë shumë normale për një aplikim. Absolutisht, po. Plus kemi përdorur të njëjtin sfingjer që përdorëm tek pjesa e concealerit edhe këtu. Dhe kjo është një sasi për 2 herë është. Po, mos e pranueshme. Atëherë, do bënim pjesën e konturimit, por që nuk duhet të ndalem shumë aty, por do theksojmë tiparet dhe gjithë vëmendja do konsistoj tek theksimi i tipareve. Që të thotë, ne kemi tipare, ne kemi mollza, gjithsesi nga ne ka mollza, sepse shpesh herë kemi dëgjuar që vajzat thonë që unë nuk kam mollza. E kupton? Unda ime nuk më pëlqen. Kemi dëgjuar jashtëzakonisht shumë nga këto. Po të gjitha i kemi. Nëse do kemi parasysh 2 gjëra kryesore në mënyrën e vendosjes dhe të hapjes të konturimit që unë do përdor, të produkteve që do përdor, që të tregoj hap pas hapi, ne të gjitha dalim me mollza të theksuara, me undë elegante, edhe me një ballë të vogël ose të madh, kjo në varësi të tipareve të fytyrës. Le të themi me tiparet tona dhe të nxjerrim më të mirën e këtyre tipareve. Plus duhet të theksoj që jemi duke folur gjithmonë për një make-up të përditshëm dhe kjo nuk është fare egzageruar. Jo sugjeroj. Duke mbetur gjithmonë brenda naturales. Duke qenë se vajzat e kanë parësore vendosjen e fondatinës çdo mëngjes dhe është pjesa kryesore që çdo vajzë nuk e harron atë detaj. Mund të harroj penelin, rimelin, bustkuqin, rimodelimin e vetullës, po pjesën e fondatinës asnjëra nuk e harron. Atëherë, furçën që kam do përdor korrektorin e bardhë, më të bardhin fare, të cilin do të aplikoj tek pjesa. Pra, kjo që ke në dorë aktualisht janë disa tonalitete korrektorësh? Po, korrektorësh. Shumë mirë. Në mënyrë që ta kemi të qartë edhe. Po, të cilat janë shumë kremoze, ose të trasha, po themi, në përbërjen e tyre, dhe janë me të gjitha tonalitetet që ne mund t'i aplikojmë për pjesën e konturimit. Kjo shërben për pjesën e konturimit, duhet teksuar. Do të aplikoj tek zona e syve.
E në fakt një ndër le të themi gabime që bëjmë përgjithsisht është merret praktikisht ruzhi dhe nuk vendoset asnjë lloj korrektori tjetër apo konturimi tjetër, por mjaftohemi vetëm me një kalim të ruzhit dhe ndonjëherë dukemi edhe tërësisht jashtë natyrales. Dua të theksoj edhe një gjë tjetër, por do ta rrithem kur të aplikoj dhe vajzat, që bëjnë një gabim vajzat në momentin që vendosin në ruzhin, sepse furça, nuk e di, ka dalë ajo teknika e vjetër, po themi, se tashmë nuk përdoret më, që ne i thisim pak faqet. Po, në mënyrë për të nxjerrë në pa mollë. Kjo është korekte deri diku, por aplikimi i furçës gjithmonë nga vajzat që këtu dhe gabojmë, vjen nga pjesa e poshtme lart, gjë që nuk është e duhura. Kjo thekson pjesën këtu, por eliminon pjesën anësore të vajzave. Le të themi që do ta tregojmë gjatë momentit të duhur. Ndërkohë, atëherë për një aplikim më të lehtë, ne e bashkojmë tek pjesa e veshit tonalitetin e bardhë dhe në afërim të buzës afrohemi këtu dhe kjo është leximi i drejtë, korrekt, që ne mund të ta bëjmë shumë lehtë. Duke qenë se janë dy zona të barabarta të fytyrës dhe gjithmonë bëjmë gabim nga njëra ana në tjetër. Kam përfunduar me korrektorin e bardhë. Ndroj furçën dhe marr furçën për të përdorur tonalitetin e errët, që do jetë ky këtu. Po filloj me aplikimin e pjesës të mollës së vajzës. Të njëjtën gjë do bëj tek pjesa e undës, do ta vendos në një sasi më të pakët dhe do ta sfumoj nga lart poshtë. Hapi tjetër do jetë përsëri sfinxheri. Por forma e sfinxherit do jetë ndryshe nga forma që përdorëm deri diku. Le ta shohim. Atëherë ky është sfinxheri, që zakonisht përdoret për tamponimin e kontureve, të konturimit fytyrës. Po nis me zonën e syve. Shumë e rëndësishme të njihemi edhe me llojet e sfunxherëve që përdoren sipas hap pas hapi, le të themi. Në momentin që do t'i kemi të gjitha këto produktet për secilën pjesë, dhe tualeti dhe make-upi i përditshëm do jetë më i thjeshtë. Nëse nuk e kemi, do vështirësojmë punën tonë edhe të na mërzitet, pastaj nuk do ta bëjmë më. Sepse nuk do të shohim rezultatin që duam. Me sa duket kemi përfunduar edhe me tamponimin e konturimit, apo jo? Po. Sa po kemi përfunduar? Cili është hapi tjetër? Që të lutem ktheu pak, të shohim që janë ekzistuese të gjitha konturimet. Wow. Për ta ritheksuar këtë gjë, ne do përdorim dhe hapi i fundit për një fondatinë është super rezistente dhe natyrale, është pudra e thatë. Po. Atëherë pudra e thatë është në formë pluri, kuptojmë, por të tonalitetet e saj janë shumë të gjëra. Pudra pluhur do përdoret në të njëjtat nuanca të ngjyrës që kemi përdorur për konturimin e vajzës. Por nis të marr pudrën e bardhë. Pudra në këtë rast na shërben për të ruajtur, për të bërë matifikimin, matifikimin e lëkurës, të make-upit dhe rezistencë. Të fondatinës, cila do qoftë kjo. Edhe për të zbehur pak atë shkëlqimin që merr lëkura nga aplikimi i fondatinës. Atëherë po filloj me aplikimin e pudrës. Atëherë, siç e shikon, tek furça kam vendosur pudrë të bardhë. Po. Është e bardhë. Çka e bardhë fare, po. Dhe mos u trem, sepse bëhet natyrale në fytyrë, do ta aplikoj të njëjtat zona ku vendosa korrektorin e bardhë.
Okej. Do i bashkangjitet asaj. Atëherë nisim me aplikimi. Atëherë përfundova me pudrën e thatë me ngjyrë të bardhë, po marr pudrën me tonalitetin më të errët si konturi që kemi përdorur tek pjesa e mollzave dhe të hundës dhe po filloj nga puna. Siç e shikoni, tonaliteti është më i errët. Aplikimi do jetë me furç, por do jetë me fshirje ose sfumi. Ndryshe nga që kemi parë deri tani. Fillojmë edhe ndryshon. E kthem pak profilin. Kalojmë tek pjesa ku lam përgjysmë pak më para, që do fillojmë tek pjesa e mollzës, tek kockës së mollzës dhe poshtë. Hapi tjetër është konturimi i faqeve, po këtë radhë me ngjyra tona të dëshiruara për të zbukuruar ato. Shumë mirë, le të vazhdojmë atëherë. Atëherë siç e shikojmë, kjo është një paletë për përdorimin e highlightit, të cilën do ta vendosim tek zona e sipërme e mollzës, tek kocka dhe duke vazhduar poshtë. Pothuajse do ndjekim një vit të drejtë. Sa po kam përfunduar me pjesën dhe ose me hapësirën më të madhe të fytyrës, na kanë ngelur vetëm syt edhe buzët. Po i përfundoj dhe ato. Shumë mirë. Përfunduar tashmë me make-upin, besoj që nuk ka gjë tjetër për të shtuar, apo jo? Themi se jo. Atëherë, për ta përmbledhur pak, jemi marrë me pjesën e konturimit të syve, kemi vendosur edhe penelin edhe rimmelin dhe... Kemi bërë dhe fillin e buzëve, mbushjen e buzëve, lyerjen e tyre. Si që shikojmë, në fakt, domethënë, kemi plotësuar pothuajse make-upin të gjithë pamjen le për një rezultat final. Shumë bukur, në fakt vjet e re, domethënë që
Shë njërin të një njollë, se unë nuk shikoj. Dhe për më tepër i ka dhënë edhe shumë hije shi për sa i përket pjesës ngjyrës që mund të marrim gjatë plazhit. Është shumë e bukur në momentin që ne vendosim highlightet e duhura. Është shumë e bukur nuanca që fitojmë gjatë sezonit të verës dhe për ta mbajtur këtë nëse ne gjejmë fondatinën e duhur për lëkurën tonë, kjo është shumë e bukur për të mbajtur edhe pse jo edhe në vjesht. Shumë faleminderit Valbona, të lumshin duart për gjithë këtë punë që realizove dhe për të gjitha këshillat dhe teknikat që na tregove pa u kursyer fare. Faleminderit ty e dashur, shpresoj që të kenë shërbyer të gjithë teleshikuesve dhe vajzave që na diskutim. Dhe bashkë shihemi në rubrikat e tjera.